Ish kryeministri Sali Berisha ka qenë këtë të martë nëse linje Partisë Demokratike, bashkëmentar të grupit të rithemelimit të kësaj force politike. Nga konferenca për mediat, Berisha pralajmëroi kreun e Partisë Demokratike lidhur me referendumin anëtarësisë për shkarkimin e tij. Do zbatohet pa asnjë lloj hezitimi. Pralajmëroi këtu deputetin Basha të mos imagjinoj dhe mendoj për një çast të vetëm. Ti kundërvihet vendimit të referendumit në të gjërë që është mbajtur në njëherë në historinë e vendit një forcat, midis forcave, një forcat politike. Antarët kanë vendosmëri absolute për zbatuar këtë vendim. Komisioni i përkohshëm do bëj detyrën e ti për zbatimin e vendimit. Ftoj çdo deputet të Partisë Demokratike që ndjen veten deputet të kësaj force politike dhe jo deputet të Lulzim Bravës. Ftoj çdo deputet të Partisë Demokratike që ndjen veten njëri të lirë të vi të marë dosjen e votimit të degës ku ai është nga e cila ai është zgjedhur deputet dhe të marrë vendimet e duhura. Berisha garantoi deputetët se do gjejë një parti demokratike krejt tjetër nga ajo që kanë përjetuar këto 2 muaj. I garantoi se do të gjejë një parti demokratike krejtësisht tjetër nga ajo që kanë përjetuar këto 2 muaj. Si në një aul orvoljane, do të gjenjë dhe parti demokratike të njerëzve të lirë, të deputetve, drejtuesve, të antarve të lirë. Dhe unë, në emër të komisionit, i mirëpres ata.